Dhe mosha e cila sugjerohet pra që nuk duhet absolutisht të mbajnë ekrane përpara, pra kur do të fillojnë, në çfarë moshe ne mund t'ju lejojmë fëmijëve, qoftë edhe të gjysmëmorshin? Shikoni, pa diskutim, përpara moshës 2-3 vjeç, nuk rekomandohet. Fëmia është jashtëzakonisht i njohur, nuk është një moshë shumë e vogël. Madje ka një kufi që ne e njohim si mosha 4 vjeçare, që sepse na e bën shpesh dhe prindit pyetjen. Për shembull, në moshën 4 vjeçare ne e njohim si një kufi ku fëmia fillon komunikon me mjekun okulist. Pra që ti mund t'i bësh një vizitë standarde Për të kuptuar. për të kuptuar a shikon fëmia normalisht brenda standardit në tabela apo jo. Pra zakonisht kufia njihet 4 vjeç e lartë. Pra e rekomandueshme është përpara kësaj moshe në fakt që fëmia mos të ekspozohet. Nëse kjo është pasaj e pamundur, ju thash që gjysmëmor në ditë është maksimumi që i lejohet një fëmijë kaq të vogël. Por ju thash, tash e mira nuk ka fund, nëse nuk do kishte ekspozim fare, ajo do ishte një mrekulli pastaj.